U përgadet muaj me parë e kishte mbështetje të plotë e aparatit qytetëror sërb. Kjo konstatua në studimin sulmi terrorist në Banjsk, implikimet rajonale e geopolitike të Institutit Octopus, që u publikua të mërkurën. U pasqyrua edhe strategia që kishte grupi terrorist. Ta aneksohej veriu, operacioni ka qeni planifikuar të zhvillohet në 3 faza me gjithsej 43 pika të vendosura në Rrotkryqe, vendet e larta strategjike, Kodra dhe Ura. Këtu para panelistëve nga rajoni e zëvendës kryeministri Besnik Bislimi u bë ditur se u vërtetua përsëri se Serbia është destabilizuese i Ballkanit. Është i armatosur dhe paisur në mënyrën më të sofistikuar që ka Serbia sot. Planifikimi është bërë në qendrën e ushtrisë serbe në shtatë madhëri, por urdhënësi është Gebelsi i Miloševićit Aleksandar Vučić. Agresioni si pas kërë negociatorit Kosovar mund të shbëjë edhe progresin që u bëndër vite mes Prishtines e Beogradit. Ekson një përshtypje përgjithshme që raportet mes Kosovës dhe Serbis pas 11 viteve dialog në Bruxelles nuk kanë shkuar drejt për afrimit, por kemi një ftoje më të madhe. Edhe një Amerikan, Beogradin po e lidhë me sulmuesit, planin e të cilve mendon se e di sakt. Nga ajo që ka prezentu qeveria Kosovës, mendoj se ajo që u planifikua në Banjsk është faza e parë për krijimin e një Republika Srpska në veri të Kosovës. Agresionit të Banjskës, si që potencua, i paraprin sulmin ndaj këforit dhe protestat e dhunshme.